13 vjeçaria në Korçë tentoi vetvrasjen, zbardhe dëshmia e qytetarit që e priti në krah. Zbardhe dëshmia e qytetarit që shpëtoi nga vdekja të miturën 13 vjeçare nga Korça, e cila u vethodh nga balkoni i shtëpisë së saj në lagje numër 14 Korçës. Unë për momentin isha në klub, dëgjova zëra dhe kur vajta aty, kur shikoj, ajo do të hidhesh. Për fat të mirë, ngjarja nuk përfundoi në tragjedi. Adoleshentja ndodhet në spital për trajtim mjekësor jashtë rrezikut për jetën. I dola përpara, e shihja si mbeskën time se ishte e vogël. I dola para, ka treguar qytetari, i cili më pas thot se vajza ra nga një lartësi, ra në një llamarin dhe që andej ra në krahët e tij. Fati i saj që nuk i zuri koka në çimento aty dhe shpëtoi. Ishte edhe ajo me fat, por edhe unë. Unë vetëm dorën çava aty dhe pak në shpatull një dhimbje, por jo shumë e madhe, vogël. Tërë ata burra këtu dhe asnjë nuk i erdhi në ndihmë. Unë vetë me iniciativën time hyra si ato shqiponjat e prita, aq sa kisha mundësi, ka treguar qytetari.